Xhuxhi ka shokuar të gjithë me një deklaratë ku flet për familjen e njërës prej banorëve në shtëpinë më të famshme në vend. Banori thotë se familje të degeneruar ka, se e ka lënë nëna në moshën 1 vjeçare, referuar këto fjalë për Xhenetën pas debatit që pati me të. Vllai i madh i ka dhënë mundësi Xhenetës që të dëgjonte se çfarë deklaroi Xhuxhi për familjen e saj disa orë më parë. Por kjo do të kushtonte të gjithë banorëve me 10.000 euro, të cilët do të largohen nga çmimi i madh për 200.000 euro, gjë të cilën Xheneta e pranoi. Ndaj asaj në televizorin e dhomës, ju dha mundësia që të shikonte dhe dëgjonte deklarimin e Xhuxhit ku shpreh se të ka lënë nëna motit të tyre familje të degeneruar ka. Deklarata e Xhuxhit për Xhenetën. Po çfarë nëna e ti të ka lënë nëna motit të tyre? E përmend nënën e nëna të ka lënë kur i ke pas 1 vjet. Çfarë nëna që se ka dashur fëmijën e vet? Çka më thon më shumë? I ka nënën aty në Suedi dhe nuk shkon të shikoj fëmijën e vet. Çfarë familje degeneruame? Më ka thënë që nuk don kur me pa. Ajë se më thellë janë senet këtu. U shpreh Xhuxhi mes të tjerash. Për informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.